Jemi rikthyer në studio, do të flasim për turizmin, në Shqipëri dhe me mua në studio është bashkuar një nga ata njerëz se cilët i ka bërë shumë der turizmin në Shqipëri e vazhdon të japin kontributin si këshilltare pranë ministrit të turizmit. Me mua është bashkuar Blerina Ago. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumëqësi që jeni rikthyer në studion e 7:05. Ndi detyrim dhe motivim të përditshëm punën për turizmin, se Shqipëria është kaq e bukur sa është vështirë mos bësh pjesë ndryshimit. Prandaj thash është nga ata njerëz se cilët i bëjnë der sepse këtë punë po se pate me pasion, është e kotë që ta bësh. Është e vërtet, sepse turizmi lidh shumë sektor, shumë industri, po mbi gjitha është marrëdhënie njerëzore. Dhe pavarësisht se ti mund të mos jesh perfekt në një shërbim apo në infrastruktur, ti shumë mirë mund ta rregullosh atë nëpërmjet një sjellje, duke treguar dashamirësinë, duke treguar vlerat që Shqipërisë nuk i mungojnë. Dhe prandaj kjo ka qenë një nga pikat e forta, mikpritja e shqiptarëve, buzëqeshja e shqiptarëve. Dhe gjithë të shkruajnë, të huajnë që pavarësisht se nuk mund të dinë një anglishte perfekte, apo gjuhën e tyre, ata mundohen me gjitha mënyrat me këmbë dhe me duart të ndihmojnë dhe kjo për të huajt, të cilët janë tashmë në një botë që shumë në lëvizje, imponon shumë përshtypje që gjejnë në Shqipëri. Mirë, do ta nisim direkt duke marrë shprehjen për ditën e sotme. Janë shprehje kryesisht me para, po pa para nuk bëhet as turizëm. Kështu që nuk e di si të kanë shprehja. Gjithçka që kërkoj është një mundësi për të treguar se parat nuk më bëjnë të lumtur. Mirë, në rregull. Me para mund të blini një qen të mirë, por vetëm dashuria do ta bëjë të tund bishtin. Është shprehja, kështu që nuk mjaftojnë vetëm parat. Çertifikimi i udhërrëfyesve. Në çfarë faze jemi, Blerina? Më në fund është finalizuar akreditimi i subjekteve të cilat ofrojnë trajnime për udhërrëfyesi turistik kombëtar, pra ata që të kanë kapacitetin për të udhëhequr turistët për gjatë gjithë Shqipërisë, udhërrëfyesi turistik lokal, ata që kanë ekspertizë në një rajon të caktuar, dhe udhërrëfyesi turistik të specialitetit të veçantë, të cilin merren me një produkt të veçantë specifik që ka nevojë për aftësi teknike specifike. Pra, është një proces i cili është nisur që me hyrje në fuqi të ligjit të ri për turizmin, erdhi në mënyrë të natyrshme me zhvillimin e turizmit si industri, me rritjen e interesit, ka qenë gjithmonë e më tepër kërkesë e operatorëve të kemi guida të certifikuara, të kemi guida profesionale. Si ka qenë më para, kemi pasur guida që ka qenë komplet disa e thonë e lirë për të nxitur akoma më shumë si përmarjen, por në fakt kanë qenë komplet e pa organizuar. Çdo kush mund të bëjë udhërrëfyes. Ka pasur interes? Ka pasur shumë interes, madje mund të themi që gjithë procesi nxitet kryesisht nga bizneset, sepse ata janë ata që janë të interesuar të bëjnë ligje të reja, të bëjnë vendime të reja rregulluese, të bëjnë akte të reja, kështu që ka një interes shumë të madh. Gjithmonë e më tepër turizmi është temë diskutimi kryesore në çdo tavolinë dhe unë fakt më vije shumë mirë sepse kur e mendoj si fillua me turizmin dhe më kujtohet në kronikat shqiptare flitej vetëm për lajmet e këqija, lajmet e zeza, etj, etj. Kurse tani, kur shoh kronikat e lajmeve, ja edhe sot jemi këtu bashkë, flitet për herën më tepër dhe është bërë kryefjala, edhe kryeministrit të Shqipërisë dhe gjithë ministrit e tjerë fillojnë ta lidhin gjithë veprimtarinë e tyre me një efekt pozitiv për zhvillimin e turizmit. Sepse është edhe një nga sektorët që ne presim të marrim në fakt më shumë të ardhurat. Kush do t'i trajnoj? Kush i trajnon? Janë akredituar disa subjekte, që nga universitetet, shkolla profesionale, federatat të cilat kanë ekspertizë për një sport dhe një aktivitet të caktuar, pra në varësi të kapacitetit të subjekteve, të institucioneve të edukimit, është një praktik e cila ndiqet, paraqiten kurrikulat përkatëse për llojin e akreditimit që dëshiron të bësh, pra nuk mund të akreditohet një subjekt për të gjitha. Ti duhet të vërtetosh që ke kapacitetet, pra në radhë të parë që ke këto kurrikula, të cilat duhet të kalojnë ose nëpërmjet Ministrisë së Arsimit, ose nëpërmjet Ministrisë përgjegjëse për formimin profesional, kur kemi të bëjmë me kritere specifike, por paralelisht duhet të vërtetosh që ke edhe trajnerët, trajnerët të cilët gëzojnë aftësi për të trajnuar këta të rinj apo çdo njeri i cili do të bëhet një udhërrëfyes turistik, ta ketë profesion. Por për shembull, nëse dikush do për rafting, do të jetë federata
që do ta trajnoj apo jo? Do të ketë një strukturë, do të jetë një strukturë e posaçme që do të ngrihet për këtë gjë? Si do të Mora një disiplinë, po, sepse te specialiteti mund të them un hyn edhe rruga e vajit dhe të ulirit që ngrej një produkt, pra jo domosdoshmërisht duhet të jetë vetëm sport, por për sportet patjetër që orientimi i ministrisë ka qenë që në radhë të parë personat që kërkojnë akreditim duhet të jenë të njohur nga federata përkatëse, pra të kenë burimet njerëzore, sepse nuk mundesh nga një institucion që nuk e di çfarë është gomonia, çfarë është litari, çfarë është të kërkosh të akreditohesh dhe të trajnosh, pra ti duhet të vërtetosh që ke specifika dhe në Shqipëri hierarkinë më të lartë për zhvillimin e sporteve kanë federatat. Aty ku mungojnë federatat, sepse ditë për ditë dalin sportet të reja, e kanë shoqatat ose klubet sportive. Kur mungojnë shoqatat ose klubet sportive, i nxisin që të bëjmë bashkëpunim ndërmjetësim nëpërmjet të shteteve fqinj, të cilat kanë më shumë eksperiencë. Pra, mjaftojnë që të jetë dëshira për të zhvilluar hapësirat janë të panumërta dhe ky është një proces që nuk le të themi nuk pengon. Akreditimin nuk është se është me qëllimi për të penguar subjektet për të akredituar, por i shtyn ato dhe është me kriteret minimale, bazike, po të cilat në fund të ditës synojnë që të sjellin për tregun shqiptar një udhërrëfyes profesionist. Profesionist edhe të sigurt ndër të tjera. Kemi shumë në Shqipëri, përveç atyre të cilët kanë pasur interes, udhërrëfyes sot apo jo, ende? Unë them që në Shqipëri ka udhërrëfyes shumë të mirë, sepse ka njerëz të cilët kanë ndoshta mbi 20 vjet që me shumë pasion dhe dedikim e bëjnë këtë gjë. Dhe në momentin që operon në treg, është vetë tregu që të mëson. Flas gjithmonë për kompanitë, për njerëzit të cilët e shohin në afatgjat. Nuk flas për sepse patjetër që ka dhe kompani që e kanë parë për një fitim të shkurtër dhe prandaj na kanë ardhur gjatë viteve të kaluara dhe aksidente me pasoj vdekjen e turistëve të tjerë. Unë flas për që për njerëzit të cilët e kanë turizmin frytin e tyre të jetës dhe ka guida shumë të mira, si përsa i përket kulturës, si përsa i përket historisë, si guida të eksperiencave të veçanta, por pa diskutim mund të them që paralelisht edhe në takime që kemi pasur me agjensi të huaja, të cilat sjellin grupe të konsiderueshëm turistësh, ato thonë që ne kemi munges udhërrëfuesish. Pra është le të themi që duke qenë se turizmi ka një rritje 30%, nuk mund të them që s'kemi guida, kemi guida shumë të mira, por gjithmonë e më shumë duhet kemi nevojë të formojmë njerëz të rinj. Prandaj nisur edhe nga eksperjenca ime shumë e gjatë me turizmin, unë do t'i bëja thirrje të gjithë atyre të rinjve. Shumë mirë, sepse doja të pyesja për këtë do pjesë. Ata të rinj të cilët na ndjekin dhe duan të përfshihen, si mundet të angazhohen? Në faqen e ministrisë turizmi.gov.al janë të renditura të gjitha subjektet akredituara. Ku në bazë të interesit që ata kanë apo të fushës që duan të investojnë, mund të aplikojnë. Dhe do t'i nxisja që të gjithë aplikoni, nuk ka rëndësi backgroundi. Mund të jesh po, mund të kesh studiuar ekonomikun, mund të kesh studiuar drejtësinë, mund të kesh studiuar shkenca politike, shkenca sociale, të vinë dhe të marrin. Mund të jesh në arsim të mesëm për shembull? Apo është detyrim arsim i lartë? Nuk, detyrim është të dinë gjuhën angleze. Okej. Për, kurse për arsimin jo, sepse mund të bësh arsim formim profesional, pra nuk për turizmin. Kurse gjuhën angleze patjetër është një detyrim sepse do ka kosto me turistët e në fakt nuk është se kam trajtuar çmimet, por nuk besoj se kanë kosto shumë të lartë pasi një profesion dhe për çon. Po, të gjithë janë dhe të mendosh që guidat e kanë pagesën e tha një herë ministri Klosi në një takim më të lartë edhe se vetë ministri. Dhe unë e them edhe nga eksperienca e si përmarjes son turistike, kem pasur guida që shkon të pagesa 2000 euro. Që është pra që nuk është pak për realitetin shqiptar. Pra është një profesion që çdo investim që bën ta kthen mbrapsht. E kuptoj. Mirë, krahas çertifikimit të udhërrëfyesve është edhe një tjetër projekt i cili është diskutuar shumë, vazhdon ende diskutohet ai që në fshatrave dhe festave në përfshatra. Në çfarë faze jemi me këtë projekt kaq të rëndësishëm që përpiqemi që të japim jetë në çdo cep të Shqipërisë?
Për mua programi 100 fshatrave është nga programet më frymëzuese dhe më pozitive që është ndërmarrë, sepse është shumë e rëndësishme që ne të fillojmë të ndezim shpresën në komunitetet lokale. Nuk është Shqipëria Tirana. Tirana është kryeqendra, çdo gjë lëviz shpejt, çdo gjë ka një ritëm të caktuar. Nëse largohesh pak nga Tirana, e kupton që njerëzit e kanë humbur pak atë angazhimin dhe jetën sociale të komunitetit. Dhe një nga arsyet pse ne po nxisim festat lokale është pikërisht për këtë. Që jo domosdoshmërisht duhet të kesh një ide fantastike, duhet të kesh një ekspertizë shumë të madhe, duhet të shpenzosh shumë para për të nxirë një fest të bukur dhe për, me interes për turistët vendas apo të huaj. Nga eksperienca e vjetshme ne patëm shumë festa interesante, të cilat unë do t'i ndaja festa të kulturës, pra të cilat janë kryesisht të lidhura me ditë të shënuara dhe shumë tipike për Shqipërinë, për shkak të tolerancës fetare, ka një pjesëmarrje dhe gjithë janë shpërndarës të mirësisë dhe të dashurisë. Pikë jonë shumë e fort është kulinaria dhe ushqimi shumë i mirë. Pavarësisht se jemi një vend shumë i vogël, në çdo cep që të vesh të Shqipërisë, do ta gjesh një pjatë tipike dhe një shije tipike. Ndoshta nuk mund të jetë pjata më e sofistikuar, por ama ka një shije që edhe turistët e huaj e vërejnë. Dhe thotë, Blerina, ju këtu në Shqipëri keni akoma atë shijen e produkteve tipike. Prandaj është shumë e rëndësishme që ti nxisin në mënyrën që tek e fund të ruajmë dhe farën e këtyre produkteve tipike. Pastaj janë festat me bazë artin, të cilat kryesisht janë të nxitura nga Ministria e Kulturës, shfaqje të ndryshme që nga ato tradicionale folklorike, pastaj edhe në ato më inovative. Dhe kemi pasur dhe festa të lidhura me një produkt, si për shembull festa e luleshtrydhes, ka qenë në Fier në muajin e Forgesës, ka pasur në festa e Forgesës në Tiranë. Në Tiranë apo festa e domates përsëri në afërsi të Tiranës në Shëngjesh, kemi festën e midhjes, e cila është kryer tani më një traditë në Sarandë. Kemi festën e vjeljes së rushit, që është një traditë në disa kantina. Kemi këtë të shtunë dajti në festë. Okay. E cila është një fest e turizmit dimëror, po përsëri lidh disa aktivitete si hiking, çiklizëm malor, hedhje me parashut. Edhe shumë i aksesueshëm edhe për qytetarët e Tiranës, por edhe për ata të cilët dëshirojnë të kalojnë pra, një fundjavë. Ndoshta është e vështirë që të ngresh një fest në nivelet e perfeksionit që në herën e parë, se duhet të zhvilluar dhe duhet ngritur në radhë parë kapacitetet lokale, por e shikojnë si një mundësi shumë të mirë që njerëzit të fillojnë të ndërveprojnë me njëri tjetrin. Po kanë komuniteteve lokale, e mbështesin iniciativa të tilla, festa të tilla, angazhohen apo janë indiferent? Jo. Sepse në fund të ditës i shërbejnë atyre fillimisht. Ajo që unë vëre është në momentin që vjen një nxitës, një katalizator i jashtëm, ata të gjithë janë shumë, sepse janë festa që të prekin sedrën. Pra ti janë festa që të promovojnë ty trashëgiminë, që të kthejnë dhe të japin ndjenjën e përkatësisë dhe të krenarisë. Pra janë shumë, po patjetër që kanë nevojë që të konsultojnë dhe ne mundohemi edhe nëpërmjet bashkëpunëtorëve tanë të huaj që të sjellim sa më shumë ekspertizë, se ndonjëherë për disa detaje shumë të vogla mund të kesh një festë të zakonshme në një festë të jashtëzakonshme dhe shumë të bukur. Siç është për shembull zafesi, që edhe ai është bën një traditë, të dëgjosh muzikë, tingujt e muzikës në majat e Alpeve shqiptare edhe me një pamje fantastike të yjeve. Pra, Shqipëria ka shumë potenciale për këtë dhe unë mendoj që pika kryesore e festave lokale është në radhë të parë njerëzit të bëjnë të ndihen krenar dhe ta mbrojnë më shumë me fanatizëm trashëgimin e tyre natyrore, kulturore, historike, legjendat. Por paralelisht besoj se kjo shërben shumë, edhe ta shikojmë edhe në anën e aspektit ekonomik, shërben shumë turistëve. Të huaj, sepse mua më ka ndodhur që shumë turistë më thonë, Blerina, jemi mërzitur, se okej, bëjmë këto, por ju nuk mblidheni, nuk ka një vend kur ne mund të takojmë dhe mund të festojmë me shqiptarët, pra, kështu që i ndihmoj shumë, sepse këto festa nxisin edhe turistët që të shpenzojnë më shumë.
mos jemi modekaj turistë me pak shpenzime në Shqipëri. Unë të falenderoj, ishte shumë kënaqësi. Do na vish në një ditë tek paneli i fundjavës ku flasim se ku mund të shkojmë në fundjavë me pak shpenzime brenda Shqipërisë. Me kënaqësi, me shumë pak shpenzime, zgjidhni aktivitete. E kemi çdo brenda në këtë. Vazhgimzosh, kajak, e shumë të tjera, jo vetëm zgjidheni dhe zonën dhe do ta bëjmë patjetër. Ishte shumë kënaqësi që ishe të ngjesh me mua në 7:05. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.